Shumë njerëz e ndjejnë këtë gjë kur shohin Big Brother, që produksioni duket sikur po shtyn përpara njeriun e gabuar. Por realiteti është pak më kompleks se sa duket nga jashtë. Së pari, duhet kuptuar që Big Brother nuk është thjesht një garë, por edhe një produkt televiziv. Qëllimi kryesor i produksionit është të mbajë publikun të angazhuar, të krijojë debat dhe të rrisë shikueshmërinë. Shpesh, personazhet që shkaktojnë më shumë polemika, konflikte apo emocione të forta janë ata që marrin më shumë vëmendje, edhe nëse publiku nuk i pëlqen. Një arsye pse duket sikur mbështetet njeriu i gabuar është montazhi, editing. Publiku sheh vetëm një pjesë të asaj që ndodh brenda shtëpisë. Nëse një banor paraqitet më shpesh në prime, me histori më dramatike apo me skena më të forta, ai automatikisht bëhet më i dukshëm dhe ndikon në perceptimin e njerëzve. Kjo nuk do të thotë gjithmonë që ai po favorizohet drejt për drejt, por që historia e tij po përdoret për spektakël. Një tjetër faktor është strategjia e votimit. Edhe pse duket sikur gjithçka kontrollohet nga produksioni, në shumë raste fituesi përcaktohet nga publiku. Problemi është që publiku nuk voton gjithmonë më të mirin në kuptimin moral, por shpesh voton personin më interesant, personin që krijon më shumë dramë ose edhe nga inati kundër dikujt tjetër, pra ndonjëherë fiton ai që është më i fortë televizivisht, jo domosdoshmërisht më i drejtë si karakter. Ka edhe një aspekt tjetër, narrativa. Çdo sezon ka një histori që ndërtohet, një hero, një kundërshtar, një viktimë, etj. Nëse produksioni sheh që një banor i caktuar i shërben më mirë kësaj narrative, ai mund të marrë më shumë hapësirë, më shumë fokus, dhe kjo krijon përshtypjen e favorizimin. Në fund, ndjesia që po mbështetet njeriu i gabuar vjen shpesh nga përplasja mes asaj që publiku individual mendon se është e drejtë dhe asaj që televizioni e sheh si argëtuese dhe fitimpruese, dhe kjo është thelbi. Big Brother nuk është një garë drejtësie, por një kombinim i lojës sociale, perceptimit publik dhe interesit televiziv. Nëse do, mund të analizojmë edhe konkretisht një banor që ke në mendje dhe pse duket sikur po favorizohet.